Ashtu si shtetori dhe muajit e tor ka nisur me motë të paqëndrueshëm. Ndryshimi i temperaturave në ekstremet e tyre duke na bërë të përjetojmë brenda një dite disa stinë, ndikon negativisht në shëndet dhe veçanërisht tek të veshlit. Mjekët pediatër thonë se pas çdo episodi me ndryshime të mëdha të motit, numri i pacientëve të veshël rritet. Këto ditë kemi parë temperatura si vere, po vjeshtë edhe dimri në një ditë. Diskordancat e mëdha të temperaturave ndikojnë fak shumë tek fëmijët, edhe jo vetëm tek fëmijët, po edhe tek të rriturit, kështu që për aq kohë sa ka luhatje 10 gradë apo 12 gradë brenda një dite, kjo në fakt të shton vetë virozat edhe shton vetë smundjet. Kështu që temperaturat janë një nga ndikuesit. Rritja e intensitetit të qarkullimit të virozave ka çuar dhe në rritje të interesit të prindërve për vaksinën e gripit. Mjekët thonë se është e rekomandueshme për të shmangur format e rënda të sëmundjes. Vaksina e gripit rekomandohet në fakt në fëmijët me moshës mbi 6 muaj dhe pastaj rekomandohet të bëhet tek ata që kanë problematika të smundshmërisë kronike, pra që me astme bronkiale me patologjitë lindura kardiake. Prindrit në fakt e kërkojnë ta bëjnë vaksinën e gripit, e shohin tek ata që e kanë bërë që mund të jenë smurë shpesh nga virozat që kur e kanë bërë vaksinën e gripit kanë thënë fëmia përgjithsisht ka qenë mirë, mund të jetë prekur një herë, dy herë, nuk ka bërë komplikime. Sipas burimeve zyrtare të Institutit të Shëndetit Publik, përgjatë muajit tetor do të niset aplikimi i vaksinës kundër gripit në grupet e riskut. Të parët do të vaksinohen mjekët në të gjitha sistemet, mësuesit, të moshuarit, të sëmurët kronik, fëmijët 9-5 vjeç dhe personat që janë në institucionet e vuajtjes së dënimit.